Arbana Osmani ka reaguar në mënyrën e saj në lidhje me zërat për largimin e saj nga Top Channel në një foto të publikuar në rrjetet sociale me dhjetra ndjekës i kanë shkruar moderatores në lidhje me lajmet që qarkullojnë në media. Arbana ka zgjedhur të pëlqejë të gjitha komentet që thonë se Big Brother VIP 3 nuk do të bëhet dot pa drejtimin e saj.